Shqipëria ka nevojë për një demokraci funksionale dypartiake. Shqipërisë i shkon sistemi dypartiak. Kalimi në sistemi profesional në këtë sistem, në këtë mënyrë është një gabim. Bovaki bëhet partia e dytë ajo areja që do lini tani, s'keni pse e paraqykojmë. Patjetër, nuk ka rëndësi, mund të absolut vetëm tregu duhet të jetë i hapur. Ne duhet të japim bipartitizmit. I hapur dhe konkurrent. Ky është problemi i sistemit. Konkurues. Kur fola që para për sistemin këtu e kisha fjalën. Do të jetë i hapur dhe konkurues, jam plotësisht dakord. Tjetë funksional, pra tjetë funksional, nuk është funksional. Shqipërisë i shkon sistemi dypartiak, sepse struktura shoqërisë është e tillë dhe dypartitizmi, për mendimin tim, është interes publik dhe interes kombëtar. Me partiza, me partira që na e frymëzon, njëherë na e frymëzon Internacionalia Komuniste, njëherë Internacionalia Islamike ndoshta, apo ku diun ruse, nuk e di se çfarë, jemi shumë pak garantuar se sa me PD-n, me PS-n, ose PS-n dhe PD-n, të cilat duhet të jenë funksionale.